Hamami i gazime me të pashës gjendën e qendën i suriket e prizenit pranë gjamise kuklihime me dëbeut të gjamise e emin pashës. Hamami është ndërtuar në mes të viteve 1563-1574 nga gazime me të pashës San Gjakbe i Shkodrës me 1573-74. Në portën kryesore është vendosër plaka me mbishkrimet cila të regon datën e restaurimit të hamamit nga anë e vëzërve të herë dhe me metë pashrotli në vitin 1833. Hamami gjendët në kuadrë të ansamblit arkitoteknik të themeluar nga gazime me të pasha ku gjendët Gjamia e Beraklis, Medreseja apo Shkolla e Mesme, Mejtepi apo Shkolla Filore, Biblioteka dhe Tyrbja. Të Si pas gojëdhënëve, thuhet se gjatë ndërtimit të xhamisë së Baraklis në mëngjes Gazi Mehmet Pasha gjatë një kontrolli rutinor të punimeve në xhami vren se një kryepunëtor po e zhvendoste një gur disa herë nga themelët e xhamisë. Në pyetjen se pse po e bën të këtë, ai kishte thënë se në xhumë është bërë për tu larë dhe se ishte i bindur se po të vendoste gurin në themelët e xhamisë do të bënte mëkat pasi që e dëgjon këtë gazemi me të pasha, urdhërën dërprejën e punimeve në gjami dhe urdhërën ndërtimin e hamamit. Punimet në ndërtimin e gjami së rifilojnë vetëm pasi të përfundoj hamami. Hamami është i lojt e qift e hamam që është përdorur nga të dy gjenit në të njëjtën ko. Hamamet e njashme në Balkan hasim vetëm në Sarajev dhe në Shkupë. Pjesa e hamamit për meshkuj është pak më e madhe se pjesa tjetër për femra. Hamami ka të gjitha hapësirat që kanë hamamet e këtij lloji, pra, përbohet prej pjesës hyrëse, pjesës së garderobës, pjesës qendrore ku bëhet larja, pjesa për djersitje si dhe pjesës së kardatorës që gjendet në pjesën jugore të objektit. Pullazi objektit ka dy kupolla të ndërtuara mbi tambure në pjesën e ftoftë dhe nënt kupolla të vogla që janë mbi pjesën e ngrohtë të hamamit. Hamami ka funksionuar dhej në vitin 1629, dërsa më vonë ajo e humbë funksionin saj si banje publike. Dresa në vitit 1964, Hamami ka qenë një rëthuar me lokale, me qështë bët rënimi lokaleve dhe fillojnë punët restauruse, konservuse dhe në vitet e 7 djetat të shekullet të njëzet bëhen disa renovime ku pastaj taj në mshirë të kohës. Për vitit të 2000, pjesa eftote Hamamit shpërdzohet si galeri për organizimin e aktiviteteve të ndryshme kulturore, artistike dhe edukative. Hamami paracet njërën nga për endertesave publike më karakteristike të periudës Osmanën e Prizent me rëndësi të jashtë zakonëshme historike, arkitektonike, shëqërore dhe mjedisore.